Deputeti i Partisë Demokratike Arben Ristani ka sqaruar publikisht incidentin e ndodhur mes tij dhe kryeministrit Rama gjatë takimit të dialogut të nivelit të lartë në prani të komisionerit për zjerimin Stefan Fyle. Unë po adresoja komisionerit Fyle shqetësimet e opozitës në lidhje me kriminalizimin e kuvendit, kapjen e institucioneve dhe gjendjen e rëndë të demokracisë në vend. sa unë flisja, Rama kthehet pas shpinës time dhe më sulmon me një fjalor të padenj për se cilin qytetar të vendit. Sigurisht kretë pa denjë për një krye Etika nuk në lejon që të riprodhojmë këtu shpërthimin banal të Ramës, por me qëndrimin e djeshëm, Edi Rama thjesht të regoj sa i gjëndet sa përsy faqe në të rrez me opozitën, pasin në të vërtet, lërsimi ti për partin demokratike është kretë tjetër, është a i që shpërtheu në përdhëm dhe pas shpine. Si pas Ristani, qëndrimi i Ramës është mos konsiderimi opozitës, shkelja e gjdo konsensusi, prishja e bashkjetesës politike, si dhe goditja fizike e përfajsuesve të partiz demokratike. Pas kësaj deklarate ka reaguar drejtori për komunikimin pra në këshillit të ministrave Endri Fuga, i cili flete dhe në rolin e dëshmitarit okular të tryezës e dialogu të nivellit të lartë. Në deklarat thuhet. Kjo deklaratë është vetëm një detyrim ndaj opinionit publik për të ndarë ke lidhur me fjallori në përdur urdjenga përfajsuesi opozitës në tryezën e dialogu të nivellit lartë nda i krye i cili jo vetëm nuk ju drejtua pras një qasë Zoti Tristani në sesionin e djeshëm, por përgjatë gjithë ndërhyrjeve të ti, në të katër sesionet e dialogu të nivellit lartë, ka qenë plotësisht e tik me opozitën, ashtu si që kanë qenë të gjithë antarate e qeverist të pranishëm në tryez. Dalja e sot me e deputetit Famkeq për të shpjeguar se pse përdori një fjallor të ullët në tryezën e dialogu të nivellit lartë, shpjegu në fakt edhe ndodhin e djeshme. Si sharje dje edhe shpifjet sot, flasin në të vërtet për gjendjen e dehur të një opozite që shantë të tjeret pse i merën këmbët. Në reagim thua gjithashtu se keqardhja është e pashmangshme kur të gjonë opozitën e vendit të flasë me fjalorin e një të dehuri i për para të huajve. Dhe pastaj të dalë të nesërmen, e të akuzoj kërë pse asaj nuk i delpia që i ka humbure kuj librin.